Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Receta sekrete me gjethe dafine që i ka lënë gojë hapur edhe mjekët, jasti ti përdorni. Gjethet e dafinës janë të pasura me përbërës bimor, vitamina dhe minerale plot vlera. Ato janë një zgjidhje e mirë edhe për refluksin, si edhe për urthin. Gjethet e dafinës ndihmojnë tretjen dhe gjithashtu shmangin çrregullimet në këtë sistem. Gjithashtu, sipas ekspertëve, nëse pini çaj dafine, mundet që të luftoni aciditetin e lartë në stomak dhe të zgjidhni problemin e lëvizjeve të çrregullta të zorrëve. Gjethet e dafinës përmbajnë enzimat të cilat mundësojnë shpërbërjen e proteinave dhe gjithashtu rrjedhimisht ato janë një zgjidhje e shkëlqyer. Merrni 5 gram me gjethe dafin, shtoni 1 cm xhenxhefil dhe zgjeni së bashku në 300 ml ujë derisa të mbetet 1/4 e ujit. Gjithashtu, shtoni mjalë dhe pijeni lëngun 2 herë në ditë derisa të rregulloni organizmin. Gjethet e dafinës për shëndetin e zemrës. Ata të cilët vuajnë nga problemet e zemrës dhe ankthit duhet që të zgjejnë 3 gram me gjethe dafin dhe 3 deri në 4 gram me lule të trëndafilit të egër në 300 ml ujë. Gjithashtu, lëngu duhet të zgjehet derisa të mbetet 75 ml ujë. Kullojeni lëngun dhe pijeni për 4 javë. Infeksionet dhe gjithashtu të ftohurat. Gjethet e dafinës janë efikase kundër infeksioneve dhe simptomave të ftohtit dhe gripit. Në rastet kur vuani nga probleme me frymëmarrjen, zgjeni 2 deri në 3 gjethe dafin në ujë. Lëreni të ftohen për 10 minuta. Zhysni një nap në lëng dhe më pas vendoseni atë në kraharor për ta çliruar nga bllokimet që shkaktoni ftohti. Ndërkohë, sipas ekspertëve, çaji i gjethéve të dafinës është efikas edhe kundër temperaturës. Në qoftë se ju vuani nga të shtimat e përsëritura, zgjini disa gjethe dafin në 200 ml ujë derisa të mbetet 1/4 e tij. Kullojeni lëngun dhe pijeni. Sipas ekspertëve, gjethet e dafinës do t'ju vinë edhe në ndihmë të gjumit. Në qoftë se ju konsumoni gjethe dafine nëpërmjet çajit përpara fjetjes, ju do të keni një gjumë të mirë dhe njëkohësisht të qetë. Ky çaj bën mrekullira. Probleme me veshkat. Gjethet e dafinës ndihmojnë kundër infeksioneve dhe gurëve në veshka. Zgjeni 5 gram me gjethe dafin në 200 ml ujë derisa të mbetet 50 ml e tij. Kullojeni lëngun dhe pijeni 2 herë në ditë. Ky lëng do të parandalojë edhe formimin e gurëve. Gjithashtu, sipas ekspertëve, dafina është përdorur nga paraardhësit tanë për të përgatitur fijnë, dezinfektant ose sapun, për të pastruar rrobat, enët e kuzhinës, veçanërisht në rastet e shfaqjeve të caktuara të viruseve dhe problemeve shëndetësore. Në qytetërimet e lashta, dafina përdorej për të trajtuar sëmundje të mushkrive. Gjithashtu, në ditët e sotme, vlerat e dafinës shkojnë përtej dhe përfshin stomakun dhe njëkohësisht veshkat. Këto gjethe fantastike kanë aftësi që të detoksifikojnë trupin, ngadalsojnë procesin e plakjes, përshpejtojnë procesin e shërimit apo mbrojnë organizmin nga infeksionet, mbajnë diabetin nën kontroll, përmirësojnë shëndetin e zemrës, reduktojnë inflamacionin, rregullojnë frymëmarrjen dhe gjithashtu përmirësojnë tretjen. Lehtësojnë edhe dhimbjet nga reumatizma, luftojnë bronkitin, parandalojnë gripin e shumë të tjerë. Gjethet e dafinës vijnë nga familja Laurus nobilis, vendlindja e së cilës
është pikërisht mesdheu. Kjo bimë hyjnore është gjithashtu e pasur edhe me vitaminën C, e cila gjithashtu përmban më tej vitaminën B dhe A. Kjo e fundit është një antioksidant natyral i cili njihet për vetitë e tij në mbrojtjen e shikimit, por edhe në mbrojtjen ndaj sëmundjeve të këqija. Gjithashtu, dafina ka në përmbajtjen e saj një nivel të lartë të mineraleve si për shembull bakri, potasi, kalciumi, hekuri, zinku dhe gjithashtu magnezi. Potasi ndihmon në mbajtjen nën kontroll të rrahurave të zemrës dhe të tensionit të gjakut. Hekuri gjithashtu është thelbësor edhe në prodhimin e rruazave të kuqe të gjakut. Dafina dhe gjithashtu sistemi i tretës kanë një impakt të fortë tek njëri tjetri, pasi gjethet e dafinës veprojnë si një diuretik natyral i cili ul nivelin e toksinave në trup dhe reagon gjithashtu ndaj helmeve ushqimore. Përmbajtjet organike të gjetheve të dafinës gjithashtu ndihmojnë me tretjen dhe qetësojnë një stomak të trazuar dhe zorrët. Dafina dhe frymëmarrja. Vaji i dafinës mundet të përdoret për të lyer kraharorin dhe për të ndihmuar me problemet e frymëmarrjes. Nëse nuk keni mundësi që të përdorni vaj, mjafton që të zjeni disa gjete dafinë dhe të shfrytëzoni avullin, i cili do të eliminojë bakteret e rrezikshme të cilat gjenden në sistemin e frymëmarrjes. Por kujdes, sepse përdorimi i vajit të dafinës i ndalohet grave shtatzën. Përmirëson shëndetin e flokëve. Nëse do që të përmirësosh shëndetin e flokëve, atëherë do të duhet që të heqësh zbokthin duke përdorur gjethe dafine. Lagji ato në ujë dhe më pas mund të fërkoni lëkurën e kokës pas larjes. Përbërësit e dafinës do të heqin qafe zbokthin dhe do të zbusin lëkurën tuaj të thatë. Sipas ekspertëve, dafina ka efekt anti-inflamator. Një nga vlerat më të çmuara të dafinës është se këto gjethe reduktojnë gjithashtu inflamacionin në organizëm. Gjethet kanë në përmbajtjen e tyre një element të njohur si partenoid, i cili redukton irritimin në zona të caktuara të cilat mund të jenë prekur nga artriti. Dafina ndihmon në zemrën. Gjethet e dafinës kanë në përmbajtjen e tyre acid kafeik dhe rutin, dy element të cilat i japin në zemrës tuaj forcë. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Parandalon sëmundjet e këqija. Kombinimi i fuqishëm i antioksidantëve të cilët gjenden tek dafina mbrojnë organizmin tuaj nga radikalet e lira të cilat shkaktojnë mutacion të qelizave të shëndetshme në të këqija. Këto përbërës parandalojnë një mutacion të tillë. Dafina kundër ankthit dhe stresit. Dafina ka një efekt lehtësues dhe njëkohësisht qetësues. Trumza, borziloku dhe gjithashtu dafina munden që të ulin nivelet e stresit kur ankthi është tepër i lartë. Dafina kundër diabetit. Gjethet e dafinës kanë gjithashtu një lidhje direkte me rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Konsumimi i rregullt i gjetheve ul edhe rrezikun e sëmundjes së diabetit. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.
Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.